Se shikoni tentativën për ta kthyer al kontrollin nga një shoqëri aksioner në një agjenci shtetërore? Kjo është një përpjekje për të fshehur përgjegjësitë penale të Edi Ramës dhe gjithë atyre të cilët përzun në mënyrë të dhunshme Beketin në kundërshtim me të gjitha ligjet, në kundërshtim me të gjitha garancitë ligjore që ky investitor kishte marrë nga shteti shqiptar për investimet që ai kishte bërë. Dhe është një përpjekje për të fshehur faktin që është Edi Rama përgjegjësi kryesor që po penalizohet qytetari shqiptar, taksapaguesi shqiptar, sepse bllokimi i këtyre llogarive të Alkontrollit jashtë vendit si rezultat i vendimit të gjykatave ndërkombëtare, të cilat nuk i kontrollon dot Edi Rama siç i kontrollon këtu, pa dyshim që nuk mundet kursesi të fshihet me këto manovra. Por do të diskutohet kjo çështje në parlament, besohet që qëndrimet do të jenë edhe më të qarta, edhe më kompetente kur të vijë ky projekt ligj. Faleminderit.